Përshëndetje, s'pallë mi se edhe. Se gjetën. Faleminderit shumë që ke gjetë kohë dhe mundësi me qenë pjesë e emisionit tonë. Faleminderit se për juve. Unë kur e kom prezentu gjatë ditës së djeshme në promo, kom thonë një bish. Edhe po dokë si bish e vërtet. Kjo për faktin se nuk është një veturë normale e cila mund është me përdur gjatë kohës ose për çdo ditë. Është një veturë e cila, themi ashtu, është për një lezet, për një qef, po një qef i shtrajt, a? Qashtë, alla i kushtushëm. I kushtushëm. Kur fillove se, smajlin e kemi këtu prej Offroad Dugagjinit. Offroad Dugagjinit është njënë prej grupeve ma aktive që keni mujtë me po në për majlet e Kosovës, sidomos këtë rafshin e Dugagjinit, po përse jo edhe në pjesë tjera atë Kosovës. Kur ka fillu krejt kë, po, të folim në ashtë njëherë për grupin, me sa persona ja keni njësë, edhe me sa e nësët në pjesë e grupit? Sot jemi, me ja keni njësë me, muj me të thonë me dikua për 10 vetë, fillimin. Tori me ndaj jenë ty po, jenë kyshmeni. Para sa viteve ka fillu krejt kë iniciativë në ashtë amim ledhë, edhe pse ja njësë e tërë? Qërë, i ka për mi 10 vjetë si dolim, po si jem aktiv në Offroad Dugagjin, i ka diku afer 6 vjetë si jem aktiv. Po gjdo ditë i kem kontakte qëtu me gjinë, kem CV-në, një shumë të madhe kemi në përëndim, me nëzisë prej si në ardhën e pushim me dalë me ne, me dalë si grupë qëtu. Qëfar, sa vetura e kene, që a kene kështu, se zakonisht përshojmë që Shiroki është nështa ma i preferu. E kem gjithë vetën, jo vetëm kjo, po vetëm kjo, po vetë tjera. E kem gjithë vetën me qëta ma të kulajshën, dishka jenë ma stabil, jenë, po apet jemi dole dhe modele tjera, Nissan, po 90% të na është jepi. Përshëndetje, si je, më falë se vunova pak, po të merë me turshia. Ma të rrhecë. Ani pa të zbënd. Për dikon ma të rrhecë me ongër. Që ashtu? Tikuna të shumë. Nikosisht po shumë diqka të... Balloj... Tikuna. Kujt jo. Tikuna. Një pas. Të vojnë e pak? O gundë. Provo. Qka është kjo e gërsirë kështu? Gran Shiroki, vitit... Qfar gjendje ka qenë? Kjo gjendje... Dikur qysh ka qenë? Tash, pekim problem me gjithë me tabelet Kosovës. Kush i ka nuk pishet. Adin du të me folë të vërtetën. Po e kem marë... Ka qenë dizel. E kemi që mund të prej të zeros. Dhe të të zhvesh komplet? Krit, komplet. Komplet. Mekaniken e kemi kryna, vetë, me vlazën, se kemë servisin. Edhe 80% e kemi i kry vetë këtë punë. Deri të ngjyra. Deri të ngjyra. Dizajn me këto krejt vetë. Se të ka pëlqy ma zbarim një modeli t'ilë, që ka të ka tërheqë? Po jenë ma të sigur ta jenë... Nuk e di, e kemë gjithë vetën. E kemë gjithë vetën? Po. Na ofro Dugagjini me qëta ja kemi njësë. Kemi, jenë... Kemi për momente, kemi kërët mira. Sa kjere keni kejtë së dhe në grëpë, sa i shojmë, sa vetura? Po, ku të adi, shumë jenë. Shumë jenë, po adin që është ashtë jenë edhe shumisa një prej... Po pas ko, e? Mjede. Po, prej kolegëve jenë edhe me puna. Po. Edhe të një gjatë sezonës që kanë bjeshkatarë si dalin me bjesh, si dalin me familje, nuk dalin. Tash e kemë sezonës që tash dalin, kemë kontakte me grupë, me ofrodet e kretë Kosovës. Ka fillu e ke vreqe, ka fillu një valoj iniciative nështë ja ka njësë, ju e ke njështi, ja u ke njështi shpicat, që thujnë. Valoj, qështë është. Qështë është se një pra vakti ku delëshin dhe vishpat të në lukë qyres. Këtu përshujem nështë ta njonin prej rukëtime të ofro Dugagjinit, prej veturave, që janë pjesë, nështë ta nuk është na e mira, po që fa tereni. Oshtë që këj vende, jem konë me... Qa i kërru konë të ju në emision, qa që këtë? E këtu u flitke se për unë e tyne, u flitke diku për një ofër 20 vjetë si s'kanë kalu. Asni... Në atë vaktë kur kanë kalu, është të sa keqë është. Ka terenet mira të na. Terenet mira? Terenet mira, i thujnë, kur është terenet që shtu i fjerë. Ekstrem, ekstrem. Thot, për juve, kë është terenet mirë. I për ne, është kur gjë kjo. Kur e po, kur gjë kjo, që a ka dhe matë mira. Që a ka matë ekstrem. Matë fështira ekstreme. Ka ekstreme, zako, nështë të na.
Duke gjinë jenë më ekstrem, më të rrezikshme jenë. Më të rrezikshme? Në ofrod Kosovës, ka imë konë krejtë ofrod Kosovës, është më rrezikshme ja bjeshtë tona. Pse kjo qef? Qëfar qefi është me fut vetën kësi lej rrezikshme? Pa me shprej diku adrenalinën, tonë jo vendpunojmë, qa me bo? Jemi grupi mirë, jemi grupë... Grata në kuhën, vikinë? Bëllë, bëllë. Bëllë, bëllë. Asë të mani ato me vete, a mi provu? A i zëtë. A kam provu a jo? Jo, e zëtë. Asë dojnë me këtë punë? Asë mitë nuk i marim. Jo, se jenë terene pak ma... Keni frika, është pak ma... Pa e normal, se ka vende si duhet vetëm me hi. Vetëm se me 2 vetë, 3 vetë zgudën. Rukni. Atmosfera cilë është atje? Kur shkoni atje të rani? Që kjo GPM-i? Që kjo? Që kjo? Ukon. Ukon? Ukon. Ukon. Se si të shë diku tjetër e hekë, Smojlë. A po? A që në të tjetër kush? Kështë është, Smojlë, ja? Kështë GPM? Që kjo është? Po, është një adrenalinë e vërtet, unë jem dalë edhe unë. Të një javën në rënëm, dhe sa të vjen... Java tjetër. Java tjetër, po. Vikendi. Mështë po që a bërgjës në këtë. Seriozisht, ta. Që pashme këtë qefë kështo. Që është lindi si pasion, si ide, si dëshim. Po e kemë... Po është shtine në kësaj rrugë. Si fil, që është me tonë para 10 vite. Hajtë delshim bjesht dhe qanit, hajtë provo me kere, pas nuk ishin kushtet atërë. Po. Ishin kushtet, pas dishim. Mas pari gumma s'kem pas. I kishin gjipat e mirë, po gumma s'kem pas. Edhe hajtë hin, të një formum grupin. Prej tre vetëve, edhe të një përgjëdit që thurë. Ty u bashkan gjitë ty u ardhën. A të folim për që duhet urtë, të cilën e kemi këtu, Gonxha të regëj Smojli që ka qenë e zhveshën komplet, ka qenë e ture e tjeshtë. Po të regëm, hajde kapak, të regëm, qëka kini shtu, qëka kini bu? Kemi shtu, kështu. Prej në gjyres nështë, a? Prej në tanët, diferencialin e parë, diferencialin mërëmi ka të Nissanit, më ndumë. Okej. Nissan Patrolit. Okej. A ka qenë shtirë me modifiku? Ashtë. Ashtë se duhet që të farë lifkiti me... Adin për terenit të rëzikës me mëra aksat. Okej. Adin mështë me shku kjeri komplet. Trapat e patrolit i ka. E këtu vetat. Dizajmin ja ku më bo qëty një të regjerit vetë. A ideja ka qenë e jotja? Po. Mi bo këto dizajne? Pse? Ku inspirovem? Pa tash, mësë pari, ku të shkojnë nga qëto mi pasë me plastikës dvetat, thehen. Thehen këto. E qëfar materiali është kjo që i ki vendus? Oshtë metal? Metal. Metal, do një është e dizajnu me prej me... Së pas ke dalë, kur me të normalë? Pa lajo dalve se kem hekë eshe pojtë me pasru, po hekim kesha. Pjesa e rotave, jenë rotat të cilat ose të cilat jenë dedikume për këta, apo... Edhe një numër se për momentin ka 37, edhe një numër është mirë mja qitë, 38. Pak manelt edhe... Qatë e? I përbalojnë që ta trapat e... Se trapat e vetë nuk e përbalojnë. Okej. Që të forë, që të asë që ka. A të qëllë motorin? Po. Hajë të qëllë. Motorin e ka shumë të forë. Jo, prej të forë, po mjaftën bëllë. Mjaftën? Qëfar motorin e ka? Êshtë vetet 4.7. 4.7? Sa 3 harkere, em? Sa 2 harë joti. 2 harë gjysi joti. Me mujtë të bëjë edhe më të malë. Kubek e ki. E kam 2000. Po 2000 kubek e ki, edhe unë e kom 1.7, kështu që jam i... Kjo u konë kabina dizel. 3. Bëllë për të rëgjekë. Së pëm kujtohet. Të fare ka qenë? 3.1 dizel. 3.1 dizel. Nuk është për... Jo, së është për ato, për atë sport. E kemi montu motor komplet installim e krejtë. 4.7. Për momenti ka 225, nuk ka shumë. Buzitin 4x4 e ka? Po, e kom... po. A është desh me këthy, apo desh me ndrus shpecive, apo e ka pas? Për këto i ka dë vetat, motorë me njesh i ka dë vetat, a këto aksat... Mirja, boni. Mira. Për pak më zoni. Haj, gërë, ljargështë. Si që shumë duke thënë, Smajt? I ka mas me airlock,
Për para kom qitë LSD, do më thonë 70% e kapë me 4 rota. Mm-hmm. Këtu suspensions, ju thujnë, federat? Federat i ka federa amortizera i ka... Amortizerat, po. I ka plus 10 inç. Mm-hmm. A e në qëtojnë në gjyrë vjollëce? Po, në gjyrë dverdë vjollëce. Po. Se pas ki bu me në gjyra. Pas ka me jetë dhe copa këtu. U dushëm i jini shlaf këni. Po, jënë do foto si derit e drita herën e kalium në frod dhe drinit sa imë konë. Pak pe kem problem për me pasru, me la. Mm-hmm. Qysh ka lut në të drenica, duket kanë qenë garat e para atje? Apo jo, vetëm me si meeting, si shoshni. Meeting, shoshni, po, në fakt, sepse... Shtashe kemi në kërshu me datën 6 majtë, jemi të ftu në 2. Mm-hmm. Të frodu gajinit. Bukur, bukur shumë. Shkojmë pak këte pjesa tjetër mrapa, këtu detajet të Ismailim, të Smailim. Të Smailim. Smailim. E kom servisin, mm-hmm. edhe e këmë simbolizu të Amerikën, a? Amerikën edhe... Amerikën në zamër çdo herë, a? Ajo është edhe prodhimi tyne. Kësha dash me qëllë pjesën në brapë me, po unë nuk të jasë në të buë. Është pesh, e i ka pak, është ma e rëndë është. Atë një maj? Jo, ta më. Edhe këtu pas ka hapsirë shumë, sa dusha. Po, ka. Smail, po du me ditë për siguri, se zakonisht terenet jetë shumë shtira. Zëtë më se bjerë me posë të rukullisje, keni mani, helmeta, apo përshkojnë halo, përshkojnë pak ma egrë? Pashku, qështu përshkojnë ula? Halo, se për atë sëpër du të me kunë me... Me qenë pjesa e për me pak ma e nalë nga jo? Jo, du të mi mundu ato për... Shinat? Në shinat, mi përforcu mëra në kabinën. Okej. Okej, aksidenta ako? Jo, deri... Para një vetë, e di shka, si kem pas këtë dërëmin. Një rukullisë. Po, që ta kem pas. Edhe e ka qenë një tentativë, kështu pak ma shumë vullnet i ti, kështu me prëvë. Vullnet i ti në për me arritë, po ku shkuaj është problem. Ko me shku. Ata ta thëmë kështu si smunët, për me gjipë smunët kërpush. A kim planaj projekt tjetër? Po. Qa jetë u bujsh tash? Tash menoj me qëta edhe do ditelo, edhe menoj një jep tjetër me mëntu farmatori 6.4, dishka me kubikash batë madhe. 6.4? 6.4. Menoj. Po tash... Po dojshë mund gjitë me ta. Po e në gjëravitë. Në gjëravitë si mi... Në mojë, në mojë. Në mojë e pak problem. Nuk njesh me këtë sport. Ta shë kem me qëtoj akum arrit kulmin. Nuk kom që ka me bon të ama. E lo këta hin tjetërin. Sa mënet me kushtu një veturë t'il? Për ata cilt nashtë a thojnë është lire, pianisim... O, se dikush mundet me fojnë me sënë, po është kosta. Sa mënet me kushtu për shambull? Paj me orën këtë gjenje... Me orën dhe të kjo këtë. Të kjo gjenje pa 20.000 haro. A din ato ta thëmë kështu publikisht... 20.000 me investu, plus 1.000 me saj ke ble? Pa, me ble me qëtu me krejt. A dhe me ble me krejt? Po. Në që se gjenë... Në është ta mund del... Po, jenë ngesë kjo lajë, sepse në të mund ngesë... Po, është mund ngesë... A para 5 vitër gjashtë, jenë konë s'kanë pasë shmim, kërë si kjo, si kërësëri. S'kanë pasë shmim. Falë, a? Valla jenë konë 2.000-3.000, ajo është... Qështu që po të thëmë është, u konë qëmimi, ta është s'ka. Nga ditë me blemi lotë ka një. Au. Po desh, na për neve për na ikin shumë, për na ikin altamerat, për na ikin edhe gjipat, për na ikin kejt, po në pa mundësi në është ta për me. Me milion, mas pari, s'kim ku milion. Atje vynë forcë për terene qëto ekstreme. Po. Vynë forcë me konë. A përdorin këto loj vetura dhe mbozat për deqme? A përdorin për tërheqe diqka... Qikajnë këtu, qikajnë me aksat vetë, me këtu, me trapat vetë, adi që fabrikisht qikajnë, po. A me këto dalë në bjesh, po dalë edhe, që është me të shetiti pak, dalë pi kafe me to, dhe është i që dëqëm. Bojnë këto rotat, së është problema? Hargjohën. Hargjohën. Po, asfalti hargjën. Tja një më zonin bre pak? Hajde, një më zonin. Miloti ka qef mi provun. A një, Miloti mundet me ardhë, me neve. Vërë edhe gungja vjen. Se di, a... Nuk i kisha thonë. Nuk i kisha... Sa eksploroj unë.
ju pëlqen. Edhe pak, ha? Po i djegi mikrofon, ato smajt. A, shtu po, a, shtu po. Qef, knatësi, adrenalin, këtë ka pak, ha? Të gjitha në një vend, edhe aroma fantastike, unë e madhuruse. A je, edhe une? Madhuruse e erës. Unë e erës landroverit. Erës që elë shumë për mas. Ma, bro, qaj, landroverit, mu landroverit. Ma, bëse, edhe ata i kemi, po... Se tash në shohin, aty kanë me folë keshë për mu. Se? Kush? Vlau madhëspori. Që ka mërët me thonë vlau? Pa, a i donë ma shumë ata. Landro Vela? Pa, i kemë Discovery, i kemë 2-3 loj i kemë. Bra, falë, falemderit shumë. Gjithashtu? Falemderit. Me knashti, falemderit. Falemderit shumë, falemderit. Falemderit. Hajde, kemë dhe punë qëto, ndërkohë mësë na e, këse kena me pikafe. Edhe me pikafe, edhe me bu fotografi.